Ndërsa agresioni rus ndaj Ukrainës ka krijuar sfida serioze për kontinentin evropian, Moldavia me ndihmën e Shteteve të Bashkuara po vazhdon të qëndrojë fort, tha presidentja Maya Sandu gjatë një konference shtypi të mërkurën me krye diplomatin amerikan Antony Blinken. Këtu në Republikën e Moldavisë ja dolëm që të ruanim paqen dhe stabilitetin pavarësisht nga përpjekjet e shumta për destabilizim. Sekretari Blinken vuri në dukje se që nga shkurti viti 2022, Shtetet Bashkuara i kanë dhënë Moldavisë 774 milion dollar për të forcuar institucionet dhe për të zmbrapsur përpjekjet ruse për të menuar angazhimin e Moldavisë drejt demokracisë. Rreth 300 milion dollar janë caktuar për sigurinë energjetike. Sot po njoftoj se do të punoj me Kongresin Amerikan për të siguruar një shtesë prej 50 milion dollarësh për të çuar më tej këto përpjekje, nga reformimi i sektorëve të energjisë dhe bujqësisë drejt tek lufta më tejshme kundër dezinformimit. Përpjekjet e Moldavisë për të shkëputur nga avarësia energjetike ruse do të mbështeten financiarisht, shtoi zoti Blinken. We will also be dedicating 85 milion dollar, pjesa paketës së USAID-it për 300 milion dollarësh, do të përdoren për të mbështetur infrastrukturën energjetike, për të përmirësuar gjëra të tilla si bateritë për ruajtjen e energjisë dhe linjet e transmetimit të tensionit të lartë, për të cilat tashmë kemi caktuar disa fonde. Ndërsa Ukraina vazhdon betejën kundër forcave pushtuese ruse në Kharkiv dhe rajonet e tjera, sekretari Blinken dhe presidentja Sandu përsëritën mbështetjen e vendeve të tyre për Kievin dhe angazhimin e tyre që agresioni rus të mos vazhdojë pa undërshkuar.